Pas refuzimit të përsëritur të Presidentit të Republikës Ilir Meta për të paraqitur në seancë dëgjimore në Komisionin Hetimor Parlamentar edhe në afatin e fundit të caktuar për të, nga disa antarë të komisionit të shkërkuar marrja e tij me forcë. Deputetja Klotilda Bushka kujtoi kodin e procedurës penale që parashikon marrjen me forcë të dëshmitarit në seancë dëgjimore. Ky komision hetimor vepron përsa është mundur dhe në bazë të rregullave të kodit të procedurës penale. Dhe sipas rregullave të kodit të procedurës penale, nëse mbas disa thirrjeve personi i thirrur për të dëgjuar nuk paraqitet, mund edhe të kërkohet ardhja me forcë e personit në këtë komision. Deklarata e Bushkës u mbështet nga deputeti Spartak Braho. Presidenti ka detyrimin të sillet dhe me forcë të gjejë mjetet. Por është çështje vullneti. Që do thotë ai s'ka vullnet. Që është më kryesorja të njohë këtë kuvënd. Kundër kërkesave të kolegëve të saj, u shprejt deputetja socialiste Vasilika Hysim. Unë nuk jam. Unë nuk do doja që në këtë periudhë kaq të ngarkuar me modelin më të shumtuar të përcjelljes së mesazheve politike nga përfaqësuesi më i lartë i shtetit, ne të ofrojmë shfaqje të cilat, do thoshja, nuk janë as pak në të mirë për imazhin e Republikës Parlamentare. Në mbledhjen e kësaj të hënë, Komisioni Hetimor Parlamentar vendosi administrimin e provave të mbërritura në komision, të cilat do të shërbejnë si baza për ngritjen e raportit përfundimtar, ku do të shprehet qëndrimi për shkarkimin ose jo të Ilir Metës si presidenti i Republikës.